Sot termometri për herë të parë pas disa javësh u ul me disa gradë, duke sjell moto freskët, aq të dëshiruar për të gjithë. Ashtu siç dhe ishte parashikuar, pas shumë ditësh me motë përvëllues, dielli ia la vendin rreshjeve të shiut, që nisën që paraditen e së shtunës. Edhe qyteti bregdetari Durrësit është përfshirë nga shi dhe një motë me stuhi, që ka zgjatur disa orë. Rreshjet e shiut vijnë pas temperaturave ekstreme të valës afrikane, që përjetoi gjithë vendi ynë. Megjithatë, lajmi është për pushuesit i mirë se moti i keq nuk do të zgjat shumë, pasi fillimi i javës tjetër pritet të jetë me motë të qëndrueshëm. Temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë në Bregdet 21 deri në 30 gradë Celsius, në vendet e ulta 20 deri në 33 gradë Celsius dhe në vendet malore 15 deri në 31 gradë Celsius. Era pritet të fryhe lehtë deri mesatare. Sa i takon ditës së nesërme, parashikohet që moti të jetë me kthjellime dhe vranësira.